Luizi reagon ashpër ndaj mbylljes së faqes Luiz Krefjala. Me mua nuk ja dalin dot. Luiz Ejlli ditën e sotme ka reaguar ashpër kundrejt një faqe në profilin e Instagramit e cila është hapur me emrin Luiz Krefjala. Ajo ka 4300 followersa, ndërko a i ka treguar. Me mua nuk ja dalin dot si Kjara. Ndërko ndër të tjera, dihet tashmë se shumë prej faqeve në portale të ndryshme në Instagram, YouTube apo kudo tjetër mundohet të flasin e emrin e Luizit, madje ndonjëherë edhe abuzuar në emrin e tij. Pra ditën e sotme, siç duket, Luizi i ka ardhur në majt hundës me një prej tyre, por duket tashmë se do të vazhdojë ende me persona të cilët mbase tregojnë atë që nuk duhen.